Kryetari i Partisë Demokratike mbajti mitingun përmbyllës në Fier. Gjatë fjalës së tij, Basha u tha qytetarëve se tek vinte në Fier, pa tek rinia gëzimin për fitoren, po kreu demokratëve tha se në sytë e firakëve pa dhe lot vuajtje për 8 vitet e kaluara. Ai u bëri thirrje që lotët të fshin, pasi të dielën vjen ndryshimi. Në sytë tuaj, nga zemrat tuaja, nga fytyrat tuaja, shndrin energjia. Energjia, forca, fuqia e bashkimit më masiv që ka njohur ndonjëherë Fieri, e bashkimit më të madh që ka njohur ndonjëherë Shqipëria, sepse 25 prilli e djela e pas 3 ditve nuk do tjetë e djela asnjë partije e asnjë politikani, por do tjetë e djela e çdo shqiptari, e gjithë shqiptare, e çdo fjeraku, e gjithë fjerake, 8 vite dështime, ju kanë ardhur në maj të hundës, ju kanë tropitur zemrat e plagosura nga largimi rinis, tek via këtu, shia në fytyrat e çdo të riu e të reje, në fytyrat e prinderve tuaj, orini e mrekullueshme Fierit, gëzimin dhe besimin, tek fitoria që po vjen, po pashë dhe lot, nuk e di, a janë lot gëzimi. Duke folur për rivalin e ti, kryeministri Edi Rama, Basha tha se i rënoi pensionistët, e shkatëroi fjerakët e për këtë arsye nuk mund të trokasë më në dyert e këtij qyteti. Ky qytet nuk është i atij që për 8 vite nuk bëri asgjë. I ati që rënoj pensionistët, shkatëroj arsimin, largoj fjerakët, largoj të ri dhe të rija tona, të fejuarit ndau familjet mes, qyteti me emigracionin më të madhë në Shqipëri,